Sa shumë kohë kam kaluar pa u menduar. Kam mbredhur pa ditur ç'bëj dhe kam rënduar shumë veten o vëllezër. Dhe tani ajo kohë më ka humbur mes mjergullës dhe reve të së shkurës. Edhe kur mos u ktheft ajo kohë, as në përmend nuk dua ta kaloj. Se më kujtohen si sot ftyrat e ngrysura të prindërve, qortimet dhe vuajtjet e tyre. Çdo ditë u sillja telashe të reja në shtëpi, bashkë me trurin e trupin tim të mpirë nga alkooli. Kur eci sot rrugëve, më duke se i shosi njolla të shkruara në mure bëmat e mia. Po zemra ime vallë, si do t'jetë njollosur? Ej mjeri, unë i mjeri, ndoshta zemra ime është nësirë, më është bërë katran. Po, dhe e ndjej që më rëndon sigur në kraharor. Kam frikë se zemrën time e kam rënduar, e kam lodhur, e kam vrarë ligësisht. Edhe busqeshin e kisha harruar. E të tjerët nuk më busqeshtin, as miqt. Madje i vreja të këndronin në rrugë për të mos më takuar. Dhe unë i shaja ndërdham, po më braktisin mendoja me vete. O njerëz, sa shpejt më harruar zhanën. Më duke vetja, si një gur që bie lirshëm nga lartë. Po unë vallë, në çumber do të gremisesha, do të fundroja. Por, ja, një moment, një çast, befas një zë nga brënda meje më bëri të zgjohem. Vërtet, po vërtet u zgjova nga ëndra e keqe, e vendin e dyshimeve nisi ta zër besimi. Zemra ime u zgjua, doli nga indiferenca. Ai fodullëk që kisha tashmë është kthyer në lot të nxehtë, sinqeriteti që burojnë nga thellësia e shpirtit tim. Dhe e dini vëllezër, ai zë më thiri. O robi im, ti që e ke rënduar veten me shumë të liga, mos e më shpres nga mëshira e Zotit. Zoti i falë të gjitha veprimet e këqija dhe ligësit. Ai është falës i madh, mëshirë plot. O robim, betohem në krenarin dhe madhështin time. Nëse doja, do të dënoja, por unë tashmë kam caktuar një afat për ty. Betohem në krenarin dhe madhështin time. Ti do të kthehesh tek unë dhe ti do të qëndrosh para meje. Dhe unë do të tregoj të gjitha punët dhe gabimet që ke bërë. Pasi ti dëgjosh të gjitha, ti do mendosh që s'kem asnjë shpresë. Por unë në atë kohë do të them, o robim, sot unë të kam falur. E pas gjithë kësaj, unë vetëm mund të them, o Zotim, të jam dorëzuar ty në barën time të rand, të atyre ligësive që kam bërë.
Unë të jam dorëzuar ty për mëshirën tënde të pafund. O Zoti im, falë më mua mëkatarin, se unë nuk kam shpresë tjetër veç teje. Allahu thot: O robim, sa herë ti të më lutesh mua për diçka, unë do të ta jap. O robim, sa herë ti të më kërkosh ndihmë, unë do të ndihmoj. O robim, sa herë ti të më kërkosh të falur, unë do të fal. O robim, qofshin mëkatet e tua deri në qiell, nëse pendohesh tek mua, do të fal. O robim, nëse vjen tek mua me mëkate të mëdha sa toka, e pastaj më drejtohesh mua, unë do të dhuroj po aq mëshirë. O robim, ti bën mëkate ditë e natë, dhe unë të fal. O robim, ti je i uritur dhe vetëm unë të ushqej. Allahu thot: nëse robim më kujton në vetë vete, edhe unë e kujtoj atë në veten time. Nëse ti, o robim, më kujton në tubime njerëzish, unë të kujtoj ty në tubime ëngjësh. Nëse ti, robim, më afrohesh një pëllëm, unë të afrohem një pash. Nëse robim më vjen duke ecur, unë e bëj zemrën e tij të vrapoj drejt meje. Njëherë, një njeri i cili e kishte rënduar veten me gjinahe, kur doli para Allahut, Zoti pa tek ai se kishte vetëm 2 gjëra të mira. Ai kur rrinte me njerëzit, u jepte shpresë atyre, ju ushqente me besim, me dashuri ata. Kur shihte në një borxhli, ja leçonte borxhin. Atëhere Zoti thot: ai e meriton mëshirën time, ndaj vendin e ka në xhenet.